Kosova duket se nuk kënaqet me taksën. Kto janë masat e reja ndaj Serbisë. Qeveria e Kosovës shpejt pritet të vendosë masën e njëjtë qysh e aplikon Serbia lidhur me qarkullimin e njerëzve me makina, ku kosovarët detyrohen të vendosin targat e përkohshme kur nisen për në shtetin serb. Veç kësaj, ekzekutivi do të vendosë dhe ndalimin e mallrave të kompanive të huaja që furnizojnë Kosovën. Po ashtu, Serbisë nuk do t'i njihen dokumentat të cilat nuk janë njëhë Kosovës, përfshirë certifikatat të ndryshme. Presidenti i Serbisë, Aleksandar Vučić, që ka pasur informacionin e sakt, kur paralajmëroi se edhe tri masa të reja do t'i vendosë Kosova në raport me shtetin serb. Burime institucionale të Kosovës kanë konfirmuar se masa e parë do të jetë vendosja masës reciproke ndaj makinave të Serbisë, e cila aplikohet për veturat e kosovarëve. Qytetarët serb do të detyrohen të vendosin tabela të përkohshme njësoj sikur i vendosin kosovarët kur shkojnë në Serbi. Masa e dytë, sipas burimeve, pritet të jetë ndalimi i mallrave të kompanive me brende botërore, të cilat nuk janë ndaluar deri më tani. Disa prej brendeve kryesore na kanë njoftuar se Kosova s'do të furnizohet prej fabrikave në Serbi. Do të sjellin të njëjta produkte nga fabrikat që kanë në Maqedoni, Hungari dhe vende të tjera të BE-s. Masa e tretë kundër Serbisë pritet të jetë vendimi i qeverisë për të mos njohur dokumentat serbe. Njësoj siç nuk i pranon Serbia dokumentat kosovare që kanë të bëjnë me cilësinë e produkteve të saj. Në qeverinë e Kosovës kanë refuzuar të japin detaje të masave të reja, vetëm kanë konfirmuar se kanë strategji për t'ju kundërvënë Serbisë, e cila krijon blokada për bizneset kosovare. Nuk dua të komentoj qëndrimin e kryeministrit, por kemi një strategji që parashëh implementime e pakove të tjera që e pamundësojnë sjelljen e njëanshme të Serbisë, ka deklaruar Avni Arifi. Këshilltari i kryeministrit Haradinaj. Qeveria e Kosovës fillimisht kishte vendosur taksën prej 10% për produktet serbe, për të shkuar pastaj në masën 100%. Me këtë veprim janë bllokuar produktet serbe dhe ato bosnjake të hyjnë në Kosovë. Ramush Haradinaj ka thënë se s'do të ketë heqje të taksës pa e njohur Serbia Republikën e Kosovës.